Kreu i Partisë Demokratike në Lezhë, Arben Ndoj, ka dalë në një deklaratë për mediat, duke I bërë thirrje qytetarëve që ti bashkohen protestës së 7 Korrikut në Tiranë. Do I bëjë një thirrje më tepër qytetarëve, edhe për te antarësisë Partisë Demokratike, nëse më lejohet, sepse në fund fundit unë jam në rol por qytetari I Lezhës edhe I Shqipërisë, që në protest të morrin pjesë masive të gjithë personat që janë të paknoqur me qeverisjen aktuale, të gjithë personat që janë pa punë, të gjithë personat që janë të paknoqur nga rritja e çmimeve, të gjithë personat të cilët janë të paknoqur nga shpopullimi masiv I vendit, të gjithë personat të cilët janë të prekur direkt nga emigrimi I njerëzve që po ikun aktualisht, jo thjesht njerëz të po ikun shtresa re dhe po ikun kryesisht shtresa mesme dhe njerëz të mirë arsimund, të mirë shkolluar dhe një pjesë kret profesionale, të vinë e të protestojnë bujqit për cilët mbjetesa është këthuj në një problematikë të mollë, të vinë të protestojnë biznesmenet të cilët nuk gjenë fuqi punëtore të kualifikuar në biznese që ushtrojnë, të vinë të protestojnë mësuesit të cilët rrezikojnë nga humbja e vendit punës për arsye të shpopullimit të ulës së numrit të nxënësve nëpër klasat e tyre. Ditë them që në shkollën e fshatit nga ku vi unë, por në vitin 1994 aty kishte 420 nxënës, kurse sot aktualisht nuk ka pet numrin 20 nxënës. Kjo është një shifër alarmante shpopullimi I vendit. Kjo është bomë me një plan të mirë menduar, për mua dhe të orkestruar mirë. Edhe kjo njerëzit të vinë të bashkohen protestës, Partisë Demokratike, kjo është një protestë qytetore në rrotpor. Si pas ti, kjo është proteste Partisë Demokratike dhe shoqërisë civile, së cilës duhet I përgjigjen të gjithë qytetarët e prekur nga qeverisja.